kreu i Meduzës e ka radhën. E ka radhën kreu i Meduzës. E tanë e pitas. Leonida me 300 përballoj 100.000. Asgjë s'mund t'i thyej njerëz të guximshëm që mbrojnë një çështje të drejtë. Dhe nuk ka çështje më të drejtë se kjo. Nuk ka çështje më të drejtë. Po pranojmë ne, e Vis Berberi, ata janë të korruptuar pa diskutim, gjën falës, po janë në ushtarët e Dirams. Ushtarët e Dirams. Shkoj mirë e bukur në Qershoj, shkoj në vizitë në Stamboll, mori sultaneshën me vete, aty firmosën, po bëjmë këtë, bëjmë ato, dhe u kthyen për mbysën tendrin dhe anë tendrin. O do u dalim zot ne tani, qytetarëve, ose historia do na denoj. Nuk ka patur në historinë 32 vjeçare të shtetit akt flagrant si ky. Sa do që ta mendosh, nga do që t'i japish, në rast se don që t'jesh i drejt, në rast se don të thuash të vërtetën, afera e tunelit Llogaras është afere e Dirams para zgjithash. Ndaj dhe demokratët, atë që i bën Erion Velis, atë fat do i rezervojnë Edi Rams. Nuk ka si kod moral, asë një gjë tjetër. O ai largohet, ose është fundi opozitës. Jemi të sinqertë. Unë kam shumë besim tek guximi, kam besim tek trimëria, tek vendosmëria e demokratëve.